Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në e diell për ditën e sotme. A çfarë e diellë që është sot? Dhe mirë se keni ardhur në Mos i Bjerë me Top. Unë jam Ronaldo Sharka dhe xhaketa e kuqe më shkon shumë. Faktikisht kam marrë shumë komplimenta për këtë dhe ndonjëherë e rikthej her pas here. Nuk jemi sot për të folur për xhaketën time, jemi për të bërë një Mos i Bjerë me Top ashtu siç ju e keni qejf, ku së fundmi episodet e fundit i kemi dhënë prioritet personazheve të rinj të dala nga programe të ndryshme televizive, kryesisht edhe nga përputhen, sepse publiku e pasere ka nevojë për fytyra të reja, intriga të reja, deklarata të reja dhe gjithçka tjetër. Përpara se t'ju prezantojmë personazhin, dua t'ju flas pak për një gjë shumë të rëndësishme. Siguroni aksidentet personale të punojësve tuaj me insik jet. Nëse papritur në ambientet e punës ju ndodh një aksident, dëmtimi i punojësit do të ketë pasoja jo vetëm shëndetësore, por edhe financiare. Për këtë arsye, insik jet ju ofron kontratën e sigurimit të jetës në grup për aksidentet personale. Që të ndiheni të qetë për jetën dhe shëndetin e punojësve tuaj, transferoni rrezikun tek insik jet. Insik jet kujdeset për kompaninë dhe për punojësit tuaj. Pra siç e tham, kështu që zgjidhni Insik, zgjidhni kompani serioze. Aty zgjidhni më të mirët me pak fjalë, si zgjidhni Mos i Bjerë me Top. Tashmë ndryshojmë komplet atmosferë, futemi në gjendjen e Mos i Bjerë me Top. Ajo është një personazh shumë interesant gjatë periudhës së saj të përputhen, shpeshherë është prezantuar në atë program duke qarë, duke debatuar, duke përdorur dhe ndonjë gjë që her pas herë nuk duhet përdorur gjatë emisionit, por nervat e dashurisë i bëjnë të gjitha. Është nën, është beqare, zonja dhe zotrinj, Enisa Gega e përputhen. Enisa! Hello, Roni! Mirë se vjen në program. Mirë se të gjeta. Sa e bukur e jetë opsuar ti. Faleminderit, po kam rënë gjithë. Ja, po më shumë larg. Mua, mua se bëmë me kapsi, e? Edhe ti për mashallah. Faleminderit shumë si jeti. Mirë, faleminderit. Të ftoj të rehatohesh dhe të rrofehesh aty ku janë rrofyer ish konkurentët të përputhen që ti i ke pasur. Nëse mundesh, më thonë nga regjia, mund të ulesh pak më në mes të koltukut ja, që ti kreve për fare, që ti ke pasur në përputhen, kështu që nuk e di nëse ti e gati sot të rrëfesh 360 gradë ashtu siç ky program. Si mendon ti, më thanë një? Besoj që po si jeti një herë, si ka qenë gjithë kjo periudhë për ty? Po aq e vështirë, edhe aq e bukur. Do flasim për të gjitha. Nenisa, ti e dashur u largove nga përputhen, pa bërë shumë shurm. Di që nuk e dhën asnjë intervistë, madje çfarë ndodhi? Jo. Sot është intervista ime e parë, për të thënë pse unë u largova pa bërë shumë zhurmë. Ndërkohë që unë aty u hiqesha sikur nuk kisha asnjë problemi, isha shumë e lumtur, mundësisht i jepja gjithë pozitivitet nga ana ime. Unë në atë moment isha duke luftuar me veten time. Mami im ishte me kimjo, ishte shumë keq dhe unë e bëra Italinë si Tiranë Durrës. Lëvizja shumë shpesh nga Shqipëria dhe kjo ishte arsyeja pse unë u largova. Mami kua nga kanceri? Jo nga kanceri, por që ka pasur tuberkuloz. Okay. Është shëruar tek pjesa e kokës, tash ka probleme me gjurin. Edhe kështu, mundohemi që të jemi të fortë dhe të fuqishëm. Në të arsyet pas në qënë të rësisht familjarë dhe shëndetësore. Po, do me thënë, parimorja është familja. Parimorja është familja, pasaj vjen gjërat e tjera. Pasaj vjen dashuria. Si është mami tani? Mami është më mirë, dhe unë jam shumë e lumtur për këtë fakt, por shumë me terapi sigurisht. Okej, okay, urojmë të bëhet sa më mirë inshallah, po. E urojmë dhe përqafoj shumë fort. Patjetër, kjo do thotë që mund të rikthehesh në përputhen apo? Nuk e besoj më këtë gjë sepse besoj u mbylla ai kapitull për mua, derisa nuk e gjeta për dashurinë për 6 muaj se besoj se do e gjej. Mund ta gjesh për 8 ose për 12 ose tani që vera po vjen dhe hormonet kanë dalë në sipërfaqe e njerëzit janë më të lumtur. Ja. Ndoshta dhe mund ta kem gjetur. Vërtet. Ndoshta. Se çfarë po ndodh me jetën tënde jashtë përputhen tashmë nga ana personale po? Nga ana personale. Jemi në një njohje. Vërtet? Po. Sa vjeç është këtë djali? Është 25 vjeç. 25. Por nuk rinë Shqipëria. Ja. E qëfar meret? London Boy. London Boy. A, nisa pa, pas ke këtë ditur në shenjë. Fare, ku e njoja?
Ndërkohë që unë isha në Itali tek mami dhe po përkujdesja për të dhe ai kishte të njëjtin rast dhe kështu ndodhi, çuditërisht. Ju njoh fatkesia, le të themi shumë, por që gjithmonë del diçka e mirë. Po, në fund fundit del një dritë në fund tunelit. Ai jeton në Londër, në Itali. Po, në Londër. Ju vazhdoni kontaktin? Po, vazhdojmë kontaktin. Ai të kishte ndjekur në përputhen? Po, më kishte ndjekur. Çfarë thoshte për eksperiencën tënde aty? Se vetëm çaja. Si Romeo dhe ti Shatervan. Vetëm çami. Më mirë të çaja sa të dilja nga vetja. Në një studio televizive. Me Romeo. Vetëm lot. Do uisim gjithë vendin, ndoshta. Gjithë vendin. Po. Për mbytje fatale. Tornado më pas. Enisa, kush ka qenë mashkulli aty që ty... Ok, ti tani po njehe dikë tjetër, po që të ka ngelur pak kështu si merak. Asnjëri. Vërtet? Jo, asnjëri. As Harrisoni që e puthe? Kush është ky? Ka qenë, nuk e puthem. Të erdhi për shtyrë? Po, shumë. Nuk e duroj dot o zot. Shiko, unë, nëse unë krijoj ndjenja për një person, unë jap shumë për atë njëri. Dhe nuk është se dorëzohem mjaft lehtë. Aty mund këtë pas flirtime të vogla, gjatë cilës unë, për shembull, si Enis, kam dëshiruar për një mashkull që të jetë burrë. Jo këto bulat, si që janë ditë dhe sotëshme. Dhe me të në ato, sa thoshën që ko se ka vajzën, dhe ku stepshin dhe mund të ishtë bësh në armiket për jetëshme. Por në realitetën, ndodhë kjo që do të stepen nga që ke një vajzë? Jo fare, mund të ishtë ne që jemi mami dhe për që jemi ndoshtë atë më shumë. Fakt. Më kujto, me këtë që the, më kujtove një meme. Që ishte bërë shumë virale në internet mes Meriton Mjekiqit dhe Rita Lati, nuk e dija e ke parë, po gjithsesi. Po, e kam parë, po. Gjithsesi. Shpesh herë, siç e the, ke qarë në emision, shumë. Dhe ke pasur dhe shumë komente negative. Po. Ndoshta për t'i përmendur disa gjëra është rënd, po ndonjëherë duhet t'i themi... Është mirë që të përmenden, po. Do t'i themi disa gjëra, sepse kështu të i qëmë disa mesajet të publiku. Ka pasur shumë akuza për ty nga komentuesit gjatë periudës së përputhen, edhe për punët që ti mund të kesh bërë, pra që lidhen me imoralitetin. Po, atëherë kjo akuzë ka ardhur, shiko. Mund ta citojmë për shikuesit, e ke problem? Jo, nuk e kam problem, mund citohet, nuk ka asnjë problem, shiko. Të pra, them diçka. Të kanë akuzuar që ti ke punuar? Po, në spa. Qendra masazhesh, po, nga këto underground. Po, nga këto underground, atëherë. Kjo akuzë ka ardhur nga një person që nuk ka moral për veten e vet dhe nuk mund të më bëj moralin mua. Fundja fare. Mendon që të nje? Jo, ka ardhë okay. Direkt në studio nga Alba. A, nga Alba. E kupton, Alba ka hedhur këtë side. Dhe dërë në momentin kur ti mua asë nuk më nje, dhe asë nuk e kohë që ti shëndronë me mua, ti nuk mund të hedhësh akuza për një person, për unë nuk është se e mora, e kalova me sportivitet dhe këta akuzë. Nuk më intereson fare, fundja fare është jeta ime, dhe nëse unë gaboj, janë gabimet e mija që... Dhe bën mirë që fit ka që hapur se... Po, asë kujt nuk ndodhë problem. Nuk ka probleme nëse unë gaboj në jetën time. Ajo që do i vuaj gabime do jem unë përsëri. Kështu që derisa unë ndërgjigja ime është mjaft e pastër, nuk më intereson fare se çfarë thonë të tjerët. Patjetër, më mirë që e ka që sportive dhe pozitive dhe përdon sa mesazhe të bukura. Më tregu pak tashmë gjëra që nuk e ke treguar në përputhen që lidhen me njohjen e bashkëshortit, ish bashkëshortit tënd. Sa vjetë që ishtë tje Nisa, po shkurt, o? Jo, aqë gjatë në përpocën. Shumë shkurt, normale, shumë shkurt. Sa vjetë që ishtë? Unë kam qënë 15 vitë parë gjimnazi. E ti njërë në gjimnazi? Jo, a i ka pas 13 vitë diferencë me mua, 13 vitë diferencë moshe. Unë kam qënë 15, a i ka qënë dikur ke 29 ta. Dhe ndodhi, do me thëmë, unë sa po kisha arë në Shqipëri, sepse kam jetuar në Francë, në Paris, dhe sa po kisha kaluar një situatë shumë të keqe të jetës time, gjë që unë nuk e kam të cilësuar për puthen, dhe nuk më ndoj të atilësoj deri në një moment të dytë që unë mund jem gati. Po mund në ja përshë në detaj të vogël, nëse më ndesh? Nga një familje shumë e madhe, u bra një familje shumë e vogël, vetëm me një nënë dhe 3 fëmijë dhe një gjysha. A, divorci? Po. I prindrëve të mi. Dua t'ju kërkoj edhe një falje mamit me këtë rast, sepse kam qenë ajo që kam fajsuar për herën e nën time që shikoj e keti fajmë se ndodhi kështu, por tani që jam rritur dhe jam vetë prindë, kuptoj që mami im s'ka pas pikë faj dhe mam faleminderit që ti edhe pse smur, kujdesesh për ne dhe nuk na mungon asnjë gjë, vetëm fal shpatullave tuaja. Dhe nga një kjo situatë unë njohta babain e fëmisë tim, dhe gjë shkoi shumë mirë, ngela shtatzan. Më pas, vendosa të mbaj fëmin dhe të kujdesem për fëmin tim, derisa filluam mos marrveshjet e para.
që ai u zhduk pas. Jo, nuk ndodhi kështu. Unë mora valizat dhe erdha në Shqipëri bashkë me fëmin tim. Po kush ishte arsyeja e vërtetë ndarjes? Pra ku ishte pika? Kesh kuptime. Ka patur episode dhune? Jo. Fatmirësisht, ok. Jo, nuk ka patur episode dhune. Ajo është një baba shumë i kujdesshëm, kujdeset shumë mirë për fëmin tim, gjithëse unë e falenderoj sepse shumica e meshkujve mbas ndarjes. Ke komunikuar me ish bashkëshortin gjatë kësaj periudhe, çfarë ka menduar ai për punën? Po, kam komunikuar dhe thotë, shikoj, shita jote, vendos ti për jetën tënde, unë jam askush për të ndryhyr në jetën tënde. Po familjarët e ish bashkëshortit, çfarë mendonin? Kam shumë raporte të mira me familjarët. Po çfarë thonin ato kur ti ishe në përputhje dhe kërkojnë një djalë publikisht? Nuk ma kanë hapur kurrë këtë temë. Okej. Kurrë. Ato vinë, marrin vajzën zot diel, mua respektojnë pa fund, unë kam punuar, kam pas punën time poshtë pallatit të familjes së bashortit, më flisnin, qeshnin, mundësisht dhe më qerasnin her pas here, dhe ato më njohin shumë mirë se kush jam dhe çfarë zemre kam, kështu që pse unë shkoj për një experience të re në një emision televiziv, nuk do të thotë që unë do bëj me keqe, siç meriton në Shqipëri. Patjetër. Ke pasur raport të mirë në përputhje me Saiden? Pa. E cila doli nga programi e dashuruar, e fejuar, shpërndan dhe lokumet, dhe tashmë në rrjet ka plasur skandali që nuk janë më bashkë. Ke komunikuar, di diçka për këtë raport, ose pse mund të jetë ndarë? Shiko, Saidi mbas ndarjes nuk është se pata më raport, nuk është se folëm shumë, mund të flisnim shumë pak, thjesht që kemi si je, dhe unë isha live në TikTok, mund cish dhe aty më vjen sa komente që shikojnë Nisa pse është ndar Gerti me Saiden, sepse gjithë e dinë që unë jam më afruar me Saiden. Unë nuk di asgjë, dhe akoma nuk di asgjë një fakt konkret pse, sepse çifti kanë vendosur ta mbajnë private dhe unë jam askushi që ti pyes çiko, ma thuaj ti mua arsyen se s'bën, derisa ato duan dhe të jenë gati për një moment të dy të flasin. Unë thjesht i kam thënë si e mirë, nëse të duhet gjë, unë jam këtu për ty. Të japim sot një sugjerim për të bërë një prank nga këto që shpesh herë ne bëjmë në emision. Ajo çfarë kemi për ty është që të marrë Saidin në telefon me viva voce dhe ta vendosësh boksin e telefonit afër mikrofonit, se shumë njerëz nuk e kuptojnë, dhe ti thuash: "Më ka marr Gerti para pak minutash në telefon dhe më ka bërë muhabete seksuale, më ka ngacmuar seksualisht. Thonë që jam shumë i joshu nga ty, po kur nuk të kam thënë." Mere, bëj via voce afër mikrofonit dhe e... Ishala, nuk reagon ashtu si e njohur. Dhe shohim live se çfarë do thotë sa ideja, sa i bukur që jam o zot. Mashala. Le të presim që do thotë sa ideja. Va po dridha. Ska gjë. Po mund të mbash me dronë tjetër që ti e shërhat. Alo, Deka. Ashtë për qa bërë? I të jetë, qa për bënë të? I të ja, po i kështë visa më dëla punën. A, u lo dhe sot? O, shumë, edhe më rëqanta, shumë, që bënë të? O, sa i denë gjë pak, se jam me vërte shumë në tension, nuk jam fare mirë, po dridham. Se, që ke? Para, jam të shpia, po shiko, para 5 minuta shumë mori Gerti në telefon, në gjë mua. Dhe se seriosisht po dridhem, jam gati të shaj. Po i që nga me ty? Fidhovi duke më nga të smuar, duke më thënë shuko. Një ka ndrejmë. Moj më gjo, se s'po talëm, betohem se jam shumë keq, doa ta koj pa tjetër. Po, Gerti. Po, moj më beso. Ma bërë i shuko, tha, unë se kam dashur kur sa i den. Unë tha, për herët kam dashur ty. Ajo, ishte thjesht sa praktikime. Sa i duke thënë, o? Po, sa i dhe jam shumë kesh, nuk e di që ti bëdhe, ja fika telefonin në futa blok. Në më këtë, ka thënë Gerti këtë gjërë? Po, mund t'esh më ka dërguar dhe foto në mundo. O, ti, dalë ta marrë që në telefon, e kam dhe blok, po mirë. Moj, më gjërë njërë, o sa i dhe, po më bjetë fikë, do atë bishë direkt të kundë të luta. Sigurt. Po sigurt. Dalë marr taksi. Dalë marr taksi. Pse s'ke makinë ti? Po jo pra se dërzova. Ua. Po dritë me tëra. Shiko, sa ide. Dale. O sa ide. Shiko, po qanë ti? Qa ke? Po dritë me tëra, se s'munim të besoj do të këtë gjë. Mirë, merë një shishë ujë dhe ishte një prank, si jam këtu këtë Ronaldo, të kemi si honi mësikë. E ti si po drive, nuk jam mirë.
Dridhu ti, dridhu unë, kështu vajti ka punë, sajde të përshëndesim, do të ristaroj më vonë. Sajde kur mbarojm. Do të sarojmë se si më. Na përcënoj, do na vrasi të dyve. Shumë bukur, shumë bukur. Presim në studio. Ik pi ujë, të puç. Dhe nga një situatë kaq e rëndë për Sajden, por qesharake për ne, ju rikujtojmë një prej partnerëve tanë në transmetim Dental Med Austria. Klinika më profesionale e shëndetit oral në Shqipëri që e gjeni në zemër të Tiranës, ofron çmimet më të rehatshme dhe më të pranueshme për të gjitha shtresat e shoqërisë, vetëm për personazhet publik që shumë prej tyre kanë zgjedhur Dental Med Austria, por dhe për të gjithë shqiptarët kudo ndodhen. Vendosje facetash, emax, vendosje implantesh ose thjesht njeriu ka nevojë të bëjë një vizitë për shëndetin oral dhe të mësoj se çfarë problemesh ka. Me gjithë gjërat që konsumojnë vërdall, kështu që duhet pa tjetër, kështu që falemderit Dental Med Austria dhe vazhdoj me Enisa, një super aktore, si i the, po mbijet fikët gati për qarë, interesante, në highlightsin për puthen për abaskena, është një video jotja me një makinë të shtrejnë, ku unë e hapa dhe lexova komentet, dhe thoshin që nuk është makina e Enisës. Nuk është e imja. Është e kushuririt. Kujt është makina? Është e kushuririt ti. Po. Nuk është makina ime, mfal. Disa... Si bëra unë lekët për ta blerë makinën? E disa të shkafët kishin marrë targën, kishin kërkuar dhe s'kishte dalë emri. E mund të ishte babait kushuririt në emër. E të mëshme. Kush ka qenë momenti yt më i vështirë në jetë? Pra një ngjarje që ndoshta ke dashur të prekësh ose ke mentuar që ke prekur fundin. Ajo që kam kaluar në adoleshencë, darja e prindërve. Darja e prindërve. E kam vuajtur shumë keq dhe akoma vuaj shumë. Është shumë rëndë. Për momentin më të lumtur, s'po pyes se dihet që është ardha e vajzës. Po, momenti më i lumtur është ardha e vajzës time, gjë e cila nga një vajzë vogël jeta më bëri një grua shumë të madhe. Aha. Ka pasur meshkuj që kanë tentuar të blejnë para? Aha. Sa për shumë ose si? Më habit mja është që ato me shku që kanë të nëtuar kanë qënë nbi 25 si për por që snuk. Snuk. Më eksitojnë, a janë dojnë moshë. Sa lek frish në muaj, një pytje që a bëm dhe Gabrielës. Atërë bashkë me kursimet, shpi, drita, uj, goca, unë, treshja, iken. 3.000 euro. Unë Gabriela 5.000, ti 3.000. Iken, iken. Dhe fillojnë komentet, ku i gjen leket? Atëherë, unë fisi mami tim është një fis shumë i madh, një fis shumë e emër, i cili jetën në qithë në Itali, dhe lavdi zotit mua më kanë bajtur në plomë të dorës, dhe okay. Nuk më kam munguar kur asnjë lloj gjëje që në fëmijëri deri më tani. Kemi përgatitur një pyetësor për ty dhe pyetësori patjetër ne personalizojmë dhe vendosim një emër. Dhe pyetësori për ty është një mami single si Enisa. Një mami single si Enisa, kur del në takim me një djalë, kujdeset për të si kur të ishte fëmijë? Jo. Okej. Okay. Jo. Një mami single si Enisa, do donte të jetë gjinë ndo një mashkulli të shobizit shqiptar? Si beb? Po. Një mami single si Enisa, çfarë mendon për Ilisën kur i thërret meritonit o beb? Fani. Një mami single si Enisa, del në takim vetëm me meshkuj baballar? Jo. Vetëm me çuna tri. Një mami single si Enisa, çfarë mendon për një nën single si Valbona Mema? Strong woman, femër e fortë. Një mami single si Enisa, bën mëkate? Qatë gjithë kohës, dhe tani mund t'jem duke për mëkate. Dhe ku i lanë ato mëkate ti? Ska zote për ndit taj më ka të trim bja jo. Që merë shme. Një mami single si Enisa, do të bëj shoqe me Ilisa Gollin? Po, ti jepja disa këshilla që mund të vyenin. Se për qëfar mendojnë që ka nevoj më shumë? Për situatën me babyn. Se? Mendoj që meritoni gjatë gjithë kohës ka qënë duke talur me ato. Okay. Nuk ka asnjë ndjenjë vërtet. Një mami single. Kishte ndjenjë dhe mbante fjalën që tha. Një mami single si Enisa pëlqen më shumë baballarët apo çuna të rinj, ti e the çuna të rinj. Një mami single si Enisa ndihet në faj kur del në takim me një djalë 20 vjeç? Jo. Një ishte dashuri un ka qen nga 20 vjet dhe kam ndendur 2 vite më të, 2 vite gjys. Nice. Një mami single si Enisa ngacmoj më shumë çuna të rinj apo burra? Të dy.
Një mami single si Enisa, cila është gjëja e parë që bën në mëngjes? Laj syt. Një mami single si Enisa, do të lidhe me Meritonin? Jo, nuk është jetë mia. Se? Po të kush pëlqen Liami? Jo, unë, mua më pëlqen të meshkujt, jo që trajta në bebë dhe këshu me lajka. Kam më, qem që tjenë më burëror. Po. Një mami single si Enisa, ecën me shpejtësi për të limiteve? Po. Një mami single si Enisa pi alkohol? Jo. Një mami single si Enisa shkon më shumë në kopësh për të marrë vajzën, apo në klap nate? Kopësh, kam dy vite që se frekuentoj më jetë në natës. Interesante, tani e dashur, do pozicionohesh pak e djatha jote, sepse kemi rubrikën e famshme, nuk po i zbulojmë, me foto. Ku në episodin e fundit që i përdorëm këtë foto, u bë nami për një djegje të një fotoje të Sara Gjordenit. Por gjithsesi kjo është temë tjetër, ti ke të drejtën ti grisësh, ti puthësh, ti shkelesh me këmbë, ti injorosh. Kështu që e nisi me të parën, zonja dhe zotrin Sajde, pra... Disa personazhe nga përputhen që lidhen me Enisën, por dhe disa personazhe që e kemi zgjedhur ne. Çfarë do i bësh? Me që i bëm të situatën. Romeo veshaj. Romeo është dashuri, në më të puth. Dhe e puthësh? Pa tjetër. Po në buzë, apo? Të balli. Të balli. Pa. Se mos bëhë gjelozë e hejti? Aman. Aureli i përputhen. Aureli është si dritë, kam shumë çanë, kam shumë raportet mira me të Aurelin. Sa e mirë, sa e mbël sot sheqer, sheqer, sheqer. Egla Ceno. Skizofrenë, nuk më pëlqen fare. Po, dakor, po çfarë do i bësh fotos? Mund ta demonstrosh pak nga kamera, të lutem? Tim Romeo. Okej, okay, interesante. Edhe me këtë gjë në fundit që i bëri Romeo, nuk më pëlqen fare. Dhe gjëna, kemi edhe një opcion që mund të shkelesh me këmë foto, që që nuk e kisha për këtë rast. Heidi Baci. Edhe Heidi ndoj gris. Se? Heidi nuk e do Romeo. A e tim Romeo shumë ti? Shumë fake. Tim Romeo, po jo tim Heidi. Heidi me ndonë të pejlojnë për vetën e vetë. Êshtë falso, thua ti. Po, po. Heidi me ndonë që po e përdo Romeo, po besoj si Romeo shumë i shkathë dhe nuk do e lejoj të gjë. Besoj se e ka kuptuar. Okej. Okay. Meriton një kiqi? Baby, as baby nuk pëlqen. Dhe bëj baby dhe bëj shkuqë dhe herë. Po që fatë me babyn ti? E zeza, sa shumë letra sot. Kur të kalojnë ato makinat e bashkisë që mbledhin... Mbledhin, kalojnë pak nga studio jonë. Kush është kjo? Albina. Albina për puthen. Albina është dashuri. Edhe kjo? Kam raportet mira, do e pudha Albina. Kë kemi këtu gudzo, gudzo, ngrise po të mbajti, po. Gabriela. Kjo është e frikshme, Gabriela. Gabriela ndë e fusë në zemër. Dë e fusë është në gjokës? Po, në gjokës. E pra, jo në zemër. E në gjokës, ja. Dë e mbajmë këtu Gabriela. Ok, nuk kemi më foto, ishte një foto e printuar dy herë, se ashtu na deshi qefi. Për para se mbyllim një falënderim special për produktet tona, prej vitit 1992 në treg, i ofrojmë familjeve shqiptare produkte të shëndetshme, cilësore, nga më të ndryshmet për të gjithë familjarët e tyre. Mos harroni ju që jeni në mosh që drejtoni familjet, fëmijët dhe prindrit tuaj duhet të ushqen shumë shëndetshëm, por dhe ju mbi të gjitha, kështu që zgjidhni produktet tona. Një prej partnerëve tanë në emision. Mirë, unë të ftoj në mes të skenës për të bërë mbylljen e emisionit. Kemi ardhur në fund dhe për sot. Uroj suksese në gjithë jetën tënde. Do e heqësh Gabrielën që të bërë bashkë. Jo, nuk do e heqësh me vetë. Do të gjumë me Gabrielën sonte. Ishim me Enisën kur her pas here në këtë program tentojmë të njohim më shumë personazhe që ndalin nga reality show të ndryshëm apo TV show të ndryshëm në ekranet shqiptare. Mirë, kaq për sot, ne ritakojmë sërish javës tjetër. E diell vazhdon pas pak një super temë nxehtë në trotuar, kështu që mos u largoni nga ekrani Top Channel dhe nga E diell. Mirupafshim. Mirupafshim.